Përshëndetje dhe, mirë se vini në këtë trasmetim të dretë për drejtë të Oranjus, kemi ndjekur një konferencë të jarëzakonshme dhe të gjatë të kreu të shtetit i Lirmeta në lidhje me situatë në fundit kryuar në vend për plotësimin e vakancave në gjukatën kushtetuese. Kam tani të fëtuar në studio, deputetin e pavarur të kuvendit të Shqipri Zotin Lefter Malishi, mirë se vini në Oranjus. Përshëndetje dhe, Knesi. E kemi ndjekur bashk një pjesë të konferences, si e shikoni qasjen e presidentit për këtë konflikt të rinë dërmjet tje dhe mazhorancës, dërmjet presidentit edhe parlamentit. Sot ka qenë një ditë të për e ngarkuar dhe këj konflikt institucional, me disë fillimisht ka desë dhe presidentit dhe në fund sot me këtë rezolutën Projekt rezolutën e fashme nismën e kryetarit të grupi parlamentar të Parti Socialiste dhe parlamenti u mblodhë jashtë radhe. Lidhë me qëndrimet e presidenti Republikës këto u dhanë edhe dje, edhe në emisionin opinion të gjitha qëndrimet e presidentit lidhër me këtë gjë. Por sot, parlamenti Shqipëris, që për mua kam thënë pavërsisht interesit personal, E kam thënë që i parlament duhet të shpërndajt një sat e më përpar për interesat e vëndit, për shkak se pse dhe unë që po ju flasju nuk që deputet i poplit, por që deputet i vendosur në listat partjake, nërkoj që edhe sot e thash që deputet e mazhorancës janë pies ose e, deputet drejt për drejt të Zotit Rama, dhe nuk kanë lidhje fale me votën e drejtë për drejtë në popull, pra ndajemi në këtë krizë të rëndë ekonomike, politike, institucionale. Ndi kuj do tjenë, ose të zotit Rama, ose të zotit Basha, kur ishte partia demokratike në, në kuvenë. Me qenë se tani në mazhoranës prej 7 vitesh është partia socialiste, kriza është të luar shumë. Dhe sot unë bajda fjallën dhe thashë gjithë kjo gjithë kjo emergjensë për të mbledhu parlamentin në të shohë të radhës, tu bëhet fjallë për atë të fësine madhe, të 2017-ës, e cila ka ngele dhe pak pa u zaptuar jo nga partijet socialiste, por nga Rilindja, ato që tha dhe presidenti i Republikës, që janë kapur të gjitha institucionet, nuk kemi me demokraci lokale, faja është edhe jo opozitës që nuk mori pjesë në zgjedhje, por presidenti kanë ba një qëndrim luajal, shmangu një konflikt civil, pranullimin e datës zgjedhet, të cilat janë bërë publike dhe edhe në qëndrimit që ka pas OSB Odiri dhe Komisioni Venezës i kanë kan shprehur këto gabime po qëndrime edhe për përmisim. Aktulisht kemi të gjitha bashkit në dorën e një forcë politike, si në kshillat populorën për para, kemi të gjitha këshillat bashkjake të një forcë politike, kemi të gjitha qarqet të një forcë politike, pra kemi 480 administratorë që dhe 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 ka qenë kërëtar njësje vendore komunash dhe bashkisë, të një forcë politike, Pra, kemi, jemi drejt një diktature, kjo është se s'ka brinë diktatura, dhe kërkohet tani edhe reforma famshme, uh, umblerso, zgjidja, umblersoj, umblersoj, zgjidja, dhien, uh, në drejtësi e famshme unë vlerësoj... Cila është gjithja, se gjitha këto dihen. Kemi rollin, diskutuar që prej kohë është... Unë vlerësoj rolin e ndërkomtarve, të cilët duen që këj vënd të bët, pra ndërkomtarve nuk e ka me disa ambasador këtu që dihet si vlautinja, po boqarta, po nëjnë tjetër që u morën vesh se si influencuan apo punë tyre joshjeve me qeverinë e gjithë më radhë. Por, po thëmë tërkomtarët, bashkimi Europian është i mathë, shtetë bashkurat Amerikës, me fjallë kancelerit e uaj e gjithë më radhë, që duen që këtë vënd të bëjnë reformë në drejtësi, të bëjnë me gjukatët, bëjnë funksionale më radhë. Tani gjithë qëllimi, përveç kapjes të gjithë tyre institucioneve, pa kur them kapje të kapjes dhe policinë, se dhe policia kapje qëtë përveç drejtësisë. Pa dhe policia aktualisht është e kapur, pa si se është ekzekutivë, Por kemi një polici në presion psikologjik të vetingut, kur polici merë 400.000 lek rog, dhe nuk halon veting politika, pra ne deputetet që e bëm të drecit korruptuar, që e bëm të doganat të, të korruptuar, atatimet të, të korruptuar, pra këtë shtetë me fjerë të korruption galopan që ne jemi turpi botës. Dhe në vend që të kaloj në, në vetin politika, dogana, tatimet, kalon polici me 400 lek rog, pse kalon, sepse për ta mbajtur në në kontrol, për ta përdorur, për gaz do sepse nuk është përdorur për para kjo mas që është përdorur tani, pra kundur qytetarve dhe qëllimi i kësej majorance dhe qëlloj kjo pra pasken është e qartë. Pra, në këto kushtetut që këta e votuan reformën dresi me 120 uh, vota, në mënyrë unanime 100% parlament dhe Shqipëris, është e shkojtur e zezan bitë bardhë, ku thot të gjukata kushtetuse, tre i ka presidenti, tre parlamenti dhe tre e lartë. e lartë është jo funksionale dhe tani këtu kemi një marje kompetence të uh, mandatit që e ka... Uh, Kuvendi së në të, të jamarë presidenti të, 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 jamar të një. Në jamarë presidenti, sepse pëse ndodhë kjo? Kjo ndodhë për të kapur për gjukata kushtetuse dhe të një friket madhe të zotit rama, sepse gjukata kushtetuse në bazë të së beo diri, dekretit presidentit, atë që dhe presidenti, është para, presidenti, gjitha dhe presidentit gjukata shë para, pasajve në presidentit ekzekutive të gjitha më radhë, Kam frikë sepse, si pas të gjitha regullave, do anulloj zgjedit lokale, fars të 30 jeshori, dhe vendit do kaloj në zgjedit. Se Rama shumë në mirë dhe, dhe kur... Rama, në po, në edhe Rama kur uh, meta ta qoj datën 3 metetor, po të donëte, e ndihte dekretin 3 metetor, nëse opozitës do mërë të pjesë, Rama ishe në regull, me fjernë me ndrëkomtarët, me gjithë, me orësë be odiri, me gjitha. Po në rastin konkret, kjo është qëllimi Ramës, Rama kërkon të lodhi njerëzit, si shlodhi banorët e astirit dhe përja u prish tani, si shpërlodhë dhe artistët dhe aprishin ja të këtyre artistëve, si shlodhë studentët edhe i shpërndau, ashtu si shlodhë dhe opozitën, po thuj se e ka lodhë, sepse ka nikur, mi 3-400.000 të rinjën ka nikur me fjallë, dhe pa themu që dhe opozita nuk ka të frymën e durë dhe duhet frymën e dur, pa varsi se opozita e bashkuar në shdo në, nëse ben zjedë nesër fiton, me dy apo tre mandate pakën si ka për shkakt të koalicionit, jo të partijës demokratike, po për shkakt të koalicionit me lësin qamët drejta dhe njeriut, pra forca politike ku ne kemi pjesë të elektoratit minoritetit gjitha me radhë. Dhe për shkakt të shgjënjimit të matë të partijës socialiste, socialistëve të ndeshme, luftës brendalojt që është... Ju sot në kuvend keni folur për një revolucion unë demokratik. Po, unë sot kam thëmë... Kujti referojni për revolucion Un... demokratik? Po, po, ja u thëmë. që analizën që bërë atani, uh, thashë uh, Rama, këta deputet që nuk janë deputet poplit, por që janë deputet që i shërbenjë vetëm një njërë ju, këj parlament që nuk është parlament i poplit, por që janë bërë qindet sa që i shërbenjë Parti Socialiste me vota, dhe unë jam kundra, se janë njëshur, se janë manipuluar, se si është problemet të rrë, unë nuk e di. Ne kemi marrë vendime që nuk do votojmë disa ligje që dëmtojnë shojkërinë civile apo dëmtojnë interesin e përbashkët, ose dhe vendimet kolegjale për miliona euro për rrugën e dukatit apo të milotit e mëradhë që dhe bugjeti shtetit është bërë për turpë, këta votojnë që do ta u lanti, apo të tjerët, me fjellë qa urdhë i Kjo është një histori e vjetër e kuvendit. Kjo është e vjetër, se që kur ishte opozita, kur mund të kishte një... Deputetet i janë bindur po, partisë politike. Po pra, por tani nuk ka. Dhe mund të janë përjashtuar, nëse kanë dalë nga vratë. Më falë që, tani nuk ka opozitë e se thonë opozitë e dhe kjo mund vjenë dhe jam në debat edhe me ta ku kur them që duhet shpëndarë këj parlament, sepse fajtë kishë jemi bërë dhe gazi botës. Êshtë jo opozit që kriojë zoti Berisha po, dhe zoti Rama këtër, me pra, ndryshimet e pra, vitit 2008? Pra, kjo është dita me zezë, 2008 si së kjo sistemi mbyllur byllur uh, elektoral, është dita me zezë e demokracisë që e qonë vëndin një krizë të rëndë ekonomike politike që sa këkardu dhe është e Zoti Meta me deputete vetë ishte në parlament, grevurie, u hodhën në për tavolina, bashkë me ishmikun tim dhe relegisje gjitha me radhë, apo dhe të tjerë, për të mbrojtur kushtetu, se këta e endru, ndruam kushtetutun brenda një nate që e votoj popli në në, në thetetën. Kështu që, Zoti Rama kërkon të kapit të gjitha institucionit, dhe kjo është shenj e një diktaturë të ashëm. Kërkon që të të lodhi këta të shtu zjedhjet, duke të në 2021 me këto bashki, Rama e ka më të letë fitoren, kurse në të situatë që ne jemi tani, nëse i do të kapi dhe gjukatën kushtetuse nesër dhe presidentin e Republikës, që limit i, dhe unë presidentën e Republikës e vleshtësoj vetëm një një institucionin. E para njërë duke pare dhe të shkuarën e ti, pra studentit dhe jetorit në ndjetë, se nuk ishe kotë në të grevë me ata studentit tjera zemajdari e kompani, ishim për demokracin, për kushtetut shmërin, për andrën europiane të vëndit, dhe presidentin me rolin e ti, që ka dalë barikat të një dhe institucionale për demokracinë Shqipëri, po e ndalon glabrimin e institucioneve për të qorë vëndin drejti dhe të tërplej. Ka dal një barikad qofte dhe i vetëm, duhet ndi me opozitës, duhet ndi me shëgjëri civile, i ka dal një barikad me fjallë kësaj marzije të kësaj rilinde dhe jo të Parti Socialiste. Unë tani, bërë athirje sot, student, ju gjenjevë, ju a koma tarifet i keni, apo kartën në studimë, apo do tjerë, të i keni tëra mashtrime. Ju ka mashtruar për shdo gjë, për 300.000 vendepune, ka nikur njerëzit bi jashtetit. Për 100 dit, vendosin ndosin e rendin siguris, e kanabizoj vendin, e morim qaf të pra të airin e mori këm qaf, sepse nuk ka ber me të me kokën e vetë ato gjiberi, pra krimi organizuar gjitha ndë, korupcion galopan gjitha ndë, dhe ka dhe gjitha i ka qeveri ato në ju, po opozita... opozita ka njëri. Nuk e shfrydzoj të do të zemrimin popular ose protestën e studentëve dhe, dhe gjitha lëvizit e tjera. Opozita, opozita ka fajet e veta, unë e kam thënë dhe themë, pra sepse këtu nuk e gjiston akoma shëqëria civile e emancipuar, bile më mire Shkosova se që ne, obozita ka fajet e veta për të futur frymë se pjesmarja popull ka qenë. Po në dizni dritat, të taj, e me radhë, lodhe njerëzit, zhginje, në dojikin. Nuk ka gaz lotë cilës, nuk ka qëfar dolloj mjeti që më posh një popull, që më posh turmat, me fjallë. Kjo është Ose mund të dalim nga kjo, kris, kure kjo kriz, kur edhe elektorati i opozitës është atere, mërzitur, si që thonë ju. Atere, jo se është mërzitur, me fjellë, po kërkohet një fruj me dhe me madhe, një bashkime me madhe që unë e kam thënë. Unë e kam thënë në shdo studio që partia demokratike kërkohet një fruj me dhe një bashkim më të madhe, optimizm e gjithë më radhe, por e kam thënë që pavarësisht në shgjënjimi partia Socialiste, po të ishte gara reale pësë për Partia Socialiste edhe nësët bezjedit fiton. Por Partia Socialiste unë për shkaktë të koalicionit madhe lësëi, drejtë e njëriut dhe qambe. Për shkak të pabesis dhe më mashtrimi që ka berë rama, jo vetëm lësëis, për po dhe shtimit drizit. Për 20 vota i mori mandatin, i dojgjë mandatin dhe i përdori mandatet e tjera. Pra, kjo është mos minjoja, kjo është me fjalla jo uh, babzia, gjithë e bine, edhe unë e kam me këtë aspekt. Ku po i qojnë këta, gjithë të pasur i galopante, ku po i qojnë këta, pra ne ka frik në vetingu në, në politik, e lanë poplin të varfërojë, të vesh në zonat rurale, por edhe në për qytete janë boshatisur, njerëzit vazhdojnë listat, vazhdojnë të presin e njerëzit që kanë në emigrim, truri ka ikur, krimi po komandon. Ju e dini që të fortët në përqarqe, në përqytete qytete e marin tendrat, kanë villa, kanë hotele, kanë fabrika, kanë që nuk kanë, ndërko që mjeku, gazetari, artisti, ekonomisti, ingjineri, vuan për bukë në gojës me i rogë 500.000-600.000 lekë. Pse u hanulluan, pse nuk ka apë negociatat? Nuk e beri makrovi e bëndë gjithë, thonë tre shtete, po ishe edhe më shumë, po shkak nga 79, pra korupcioni, krimi organizuar, po marim disa rasë të thjeshta. Po marim rasin e Zaganit, Kryeministri i tha, do të ndje kema kemës, kriminerë dhe horë Zagani, akuzoi, Abilejt, kërkoj azil politik, Europa pranoj azili politik, Abilejt janë burgë, Nuk është i heri, vetë në faktë Iku. që e ka fituar. Marim rastin e dytë, në dakord, e kështë të buar, po më, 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 është proces, se Azili mund të në 2 vjetë, 3 vjetë, 4 vjetë, 5 vjetë. është proces, se ka planuar, se ndushë e këshin të buar. Marim Emiliano Nun, për djallin e deputetit, apo njimin e deputetit, që goditi vajzë. I qoj informacion drejtojit për gjishëm 5-6 faqe, minisit të rendit. Kjo është për të arrestuar. Dele Rama në mbrojtje dhe thot, edhe ty do të ndjekim kema, kema kema se më radhë. Qa Ky person vetë vret, shofen e prokurorit, vrasë që do ishte edhe jo, parëzë që ka shtur jetë. Në kanë përfunduar e ndërëtimës. Shfarë ndohë tjetër, tjetër, i thotë prokurorit, bandit, orë thotë, je thot. i lidur thotë, i qonë dhe zënë së këmini si në gjyqë. Bas njave, ndohë thelebinimi. Ajde gjetë vërtetë, se tre ditët që dhjekë. U ka pa autorit, thonë, përse po tani, se ku janë autorit? Në fakt tani, po flasim për gjukatën kushtetuese dhe... Po kjo është kapja shtetit, dhe kjo është frika, dhe kjo është presjoni. Gazetarët, Kazan, Hyli Rakipi po e përndje këta ni, Fatos të atës lëboj në kërcenuan, një tjetër gazetar tjetër e goditën, pra kjo është, kjo i ka kapur të gjitha, po thojse, pjesë më të madhe, të gjithi institucioneve, një pjesë edhe të medjas, me emerald. Pra kjo nuk do që vëndi të futet në bashkim në Europian, se andrat gjithë neve është që të futet në bashkim në Europian. Tani mund të ndodhë në i frikë, mund të gjithë në si shpo kërkoj njësa shtetë, dhe, dhe kjo është skandalimi madhë. Por kjo bëndë presion me, me këtë mini, mini shengën i që thotë, Europës. Edhe kjo bënë si fleta në emërë Kosovës, që është kjo? Kjo do t'ja di kjo për Kosovë? Kjo do t'ja di për poplën shqiptarë. Ta din dhe kjo për Kosovë, nuk i vinte traunin atje. Se banorët e Kosovës, qytarët e Kosovës vinte në Durës, në Shqipëri, nuk vëmë në shumë rallë vëmë. Ose banorët e kukësit unë gritën, edhe la me 1.000 lek, apo 1 euro, ata 5 euro, 7 euro, 10 euro, me fevë gjithë goditja është drejt për drejt, drejt, drejt në Kosovës. Na ka marja dy ministra në Kosovë, që s'kan lidhje fare as me elektoratin këtu, por asatje me Kosovën s'kan kontributatës për Kosovë, për shkak të Zotit Baton, për lidhjet që kanë këta me, me, me Serbët e gjitha më rradhë, ndërko që ka disa ministra të rri lindjes, rri pandeliu aty, rri blend të klosja të socialisën të por nuk kanë në gjendor, rrin me fjell sepse edhe mund të jekin dhe ta. Vete në Shkodër, e hochi Bushatin. Fa kemi një situatë në Shkodër. E, që në Shkodër do thotë. Edhe në Vlorë me këtë boshhtin të larguar. Po, nuk ka ndonjë, ka dha të Nuk është shnë një as për të thjesht sistemi të kalbër politikë dhe pse ndodh kjo vend të pëseja. Deputet prangosur. Deputet me shkuar kriminale, që i kemi parë gjatë viteve, Ke deputet tani bashkëpunojnë me sigurinë e shtetit. Janë 4-5 veta në një bisedë që kanë pasur konfidenciale me një punonjës të fë, verifikimi i figurës deputetet. Pra ne kam frikë të bëjnë verifikimin. verifikimit. deputet pa shkollë, kje deputet 50 vjetë shka vajtur, apo 20 vjetë shka vajtur, ka mëror një shkollë private të manipuluar të blerë qoftu, qoftu edhe maqedoni, edhe në struga, edhe gjithë dhe më ratë. Pra, kje deputet që zdinë të ledzojnë, ja pregatit materialin dhe kur vetë ati zdinë anas të ledzojnë, se po të jenë pa letër nuk din fare, janë gjysma, jo këtyre të rinjve, këtë dhe në tatë vjetrit. Kjo është për shkak të këti sistemi të, të, të korruptuar politik dhe popli po datë jo pop e me të ndie, thaj që un janë për popli me fjallë të votojë deputetëve, ç'ne një sistem parlamentar. Me gjitha kuk të, të duhet një marrëveshje me palëve për të shkuar te zgjedhjet. Duhet të, të faktorin ndërkombëtar. E parakoshme. Duhet faktori ndërkombëtar, unë jam për zgjedhje parakushme. Un un jam që sa më shpejt të shpërndahet parlamenti, un pres që sot presidenti dhe të shpërndajë parlamentin. Shuhu, dhe kshu apo fjalë bashkë me ju këtu do i thosha bravo i qoftë, që do të në parlamentin, nuk ikin tani. Aty dori balë për balë ramës, balë për balë atyre, nuk konferenca shtypje gjithë, por kësh du të shpëndaj se po qeshim e ne. Po qeshim e ne me fethë qatë deputeti, për 3-4 deputet, apo 5 deputet, apo të tjerë gjithë qemë rëvejzës të poblit, po qeshim, ka të vinë deputet për të marrogun, pasha por diplomatike të taj, se janë ca bonuse me ra, do marrë një parkë suplementare të të të, qa privilegje shtjera kanë, rrinë aty me deputete për sësë bërë në një mërima në një lëvizin e gjithë, dhe dhe them që parlament e shi kapur, për po zdo tjetë i gjavë, sepse kjo pa parlament është i kapur, aty kjo nuk e deputete opozitës, nuk përfajsojnë, edhe kjo është lisat e mbyllura, kjo është lisat e mbyllura që vendosin këto kryetarë partisë. ata janë deputete kryetarë partijës, nuk janë poplit, mua së ka vëtuar poplit, unë jam gati për sistem majoritarë me 100 zona, me 100 deputet, jo që e 20, jo se sistemi dushkut. Dhe po tjetë sistemi majoritar, është e pa mundur që i forti të fitoj në zonën time. I forti mund manipuloj, mund të josh, në shdoj që në votimi 5-10, por, 5 e dhe 10, e por e në 6-10 që në votimi është e pa mundur që i të fitoj. Kurse në një qark, një qark, në një qark a i me fërën, merë një mandat, se janë 600 që në votimi, një mandat berat, një në shkodër, një në tiranë, me fërën bënë përmbysjen. Shpresoj dhe besoj që ndodhim sa më shpejt zgjede dhe para poshtu. për një ndryshim të shpejt. Falem që ishet në Ora News. Can I see